Policia greke ka zbuluar lidhje të dyshimta me të ashtuquajturin mafia greke. Në telefonin e 39-vjeçarit nga Divjaka, Armioli Rasa, i arrestuar të premte në Athinë teksa kishte fshehur në kanalin ajrit të sedileve të pasme të makinës, një pistolet dhe dy kallëpe tritole. Celulari i tij duket se ka kontakte me persona që dyshohet se janë lart në hierarkinë e grupeve të gjovënjes në Greqi. Oficerët e sektorit kundër gjovënjeve në policinë e Athinës po hetojnë se ku do të përfundonte sasia e tritolit, për kë po transportonte 39-vjeçari dhe nëse do të përdorej në shpërthime të natyrës zhvatëse. Ndërkohë është zbuluar edhe arsyeja pse ai u arrestua në 2008-ën dhe u lirua në 2015-ën, edhe pse ishte i dënuar me burgim të përjetshëm. Konkretisht Rasa është arrestuar pasi është kapur me 4 kg heroin dhe 40 kg marijuan. Ai është dënuar nga shkalla e parë gjyqësore me burgim të përjetshëm, ndërsa ka qenë apeli ai që i ka dhuruar lirinë. Armiol Rasa, i njohur si Ari, rezulton i arrestuar 12 herë në Greqi, madje për herë të parafundit ndaj tij është ngritur akuzë në qershor të këtij viti për përdhunimin e një të miture, nga e cila nuk dihet se si ka shpëtuar pa qëndruar në qeli, pasi vetëm një muaj më pas rezulton të jetë arrestuar sërish për shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor. Armiol Rasa rezulton me precedent penal edhe në Shqipëri.